Mi rikthyer në studio të dashur shikues, ashtu siç e paralajmëruam në fillim, do flasim për garën e startup për të rinj dhe gratë në panajirin idea dhe inovacioni dhe për këtë arsye në studio kemi zotrin Mark Culej. Përshëndetje zoti Culej, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit. Fillimisht ju nuk është hera parë që organizoni një panajir, ndoshta jo me temë të tillë, po keni përvoj duke ditë qysh në vitet 90-a keni organizu. Në vitin 99. 99, kemi organizu panajirin e parë pas luftës, 4 muaj pas luftës. Mirë, do thash shumë tradit në organizimin e panajirve. Mirë, do të ndalemi pikrisht te një temë shumë interesante, duke ditë që sot të rinjet, po edhe zonjat, edhe në këtë rast edhe gratë që keni quajt, me të vërtet kanë shumë punë, po edhe shumë rezultate po sjellin. Cili ka qenë qëllimi i këtij paneli? Qëllimi është ideja dhe inovacioni. Unë jam nisë nga një thënje e George Bernard Shaw, që ose unë kom një mall, dhe ju keni një mall dhe i shkembejmë, sërish i kemi dytë nga një mall. Por në qose ne kemi një ide, dhe ju keni një ide, dhe i shkembejmë ato, se cilin nga ne ka nga dy ide. Ashtu që ndoshta ky është i vetëm rast ku 1 plus 1 bat 2 plus 2. Ndoshta idet mund të na çojnë më shpejt përpara, ta shohim sa ka ide të rinia, sa ka ide të ndryshme, na kemi më organizu gara të ndryshme, shpërblime, kanë me qenë dhurata për ata më të mirët, edhe kjo do tjetë panel që zgjatë 5 ditë, do të fillojmë me 1 maj, dhe zgjatë dhe me 5 maj. Qëfar do të ketë në panajirën përgjësi? Do të ketë kryesisht teknologji, inteligencë artificiale, printera 3D, makineri CNC, robotik, automatik, Internet of Things edhe smart home, pastaj automatizimin e bujqësi dhe ide të ndryshme. Në fund e kemi idenë, me zgjedh idenë ma ekstreme, në fund të imaginatës, një ide më stom të qmendur, edhe të tashpallim si edhe në kryesore, po një ide të jenë të dobishme, për jetën e përdiqme, edhe për kryimin e venuet punës dhe zhvillimin e shëshirës. Po i shojmë disa fotografi, ndoshta kishim mujtë edhe me i pakështu në total, edhe ti komentojmë bashk, i kemi këtu, qëfar po shojmë, zërri Cule, këtu? Qëfar e këtu ide se... Po, e kom gjeneru së bashku me ChatGPT-n, është ideja se si të kryojmë, si të kryojmë rrugën e mjedisit mas pari, edhe riciklimin që të kryojmë një ekonomi cirkulare, ku materjet levizin dhe riciklohen, ripërdoren edhe ashtu me rrotjo. Kjo është e gjenerum bashkë me ChatGPT-n. Këtu është ideja, sa shohë une, nuk përsho mirë për këtuhit në inteligencë artificiale, apo në blockchain teknologji. Po gjitha teknologjit e reja do t'jon të pranishme edhe do t'jon 10 garat të ndryshme që e bojmë bashkëpunim në bashkëpunim me universitetet, shkollat e mesme, me institucionet të ndryshme si Bon e Veti, cilë është partner në këtë organizim, është pjesëmarrës praktikisht në këto, dhe është i hapun për të gjithë ata që kanë ide, pavarësisht nga mosha, apo kështu, çdo kush që ka një ide mund të paraqitet, na ta vlerësojmë, a mund të vjen në panajër, ato ide të mira do të kanë edhe mbështetje nga institucionet e ndryshme, nga ndërmarrje të ndryshme, do të kanë mbështetje që të realizojmë prototipin ose modelin që mund të shfaqen në panajër. Mirë, zotëri Culej, është edhe ideja ju që inteligjencën artificiale ta futni sa më shumë, ju keni qenë edhe më herët me Savir Tekni, edhe përmes panajireve mundoni që të këto kategoritë futet inteligjencë artificiale? Ne, inteligjencë artificiale është në mesin tonë. Na tash nuk mund t'i ikim asaj. Ajo është këtu dhe do shpërblet ideja me mirë për shfrytëzimin e inteligjencë artificiale në formë të dobishme për shoqërinë tonë. Ashtu që çdo kush që ka ide në këtë fush mund të paraqitet dhe do të shikojmë si ta aplikojmë atë ide. Inteligjenca artificiale është në mesin ton edhe askush nuk mund t'i ikë asaj. Mirë, qysh mendon që do të pritet të rinj, të gratë, cila do të jetë benefitet kryesore të panajirit për këto kategori si që përmendet edhe ju? Po, unë mendoj që të rinjt kanë shumë interes në këtë drejtim, me qenë se unë kom qenë profesor në fakultetë dhe kom pasur dhe shkollë në mesme, puna me të rinjt ka që është pasioni im.
Edhe mendoj që ata gjithmonë janë përpara me ide dhe me avancime të ndryshme, edhe unë pres një rezultat të mirë këtu. Pret rezultat të mirë. Po. Mirë, në çfarë konteksti pret rezultat të mirë? Cili mendon që do të jetë e kom fjallin për gjigja juj, për gjithë të rritë, po edhe duke di që me të vërtet vendi jonë, edhe gjithmonë kemi thonë që rinja është edhe tashmja, jo vetëm me ardhmja, po edhe tashmja sidomos me pjesën inteligjencës artificiale që do të bisedojmë pas taj sa është të rëndësishme edhe ku jemi të pozicionu në këtë rritje. Të rritë që kanë ide të mira, do të kanë mundësi të takojnë biznismen, të takojnë investitor, financiator, që të realizojnë idejnë e vetë. Zakonisht ide të vinë nga të rinjtë, edhe kështu është dhe në botë. Edhe atëm përplot me ide, dhe ide të deritash që më kanë ardhë janë shumë inkurajuse. Kom ide shumë të mira që më paraqi deri tani, na kemi organizu një komision që do të përbohet nga njerëz më eminent që i kemi. Unë po i përmeni vetëm dy profesora, ish profesorat mi, profesor doktor Asim Bejtullakun dhe profesor doktor Agni Diken, edhe kemi edhe disa tjerë, dhe më thonë shumë eminent. Ata tash janë në pension, po besoj që edhe një kohë gjatë kanë çka të japin kësaj shoqërie. Mirë, i përmendi idejët e mira, zërë Culaj, qëfar ide, qëfar të ka bo përshtypje kështu të tërit, besoj që kur i shë edhe nga ofër edhe kur i dëgjën, befasohesh nga ta? Shumë. Shumë se unë përbëj një spoiler të vogël. Okej. Që mëse oprishim kënaqësinë atyre që vizitojmë Panajirin, po diçka duhet t'ju tregojmë. Jo, diçka që është interesante për publikun. Një prej ideve që më ka intrigu shumë, është më ka një çift i ri e ka thonë, pse nuk kemi një produkt në tonin që në një bota me ta. Një produkt që mësë që është pizza italiane, që e një këtë bota italin për mes pizzas. Dhe të i bisedu ideja t'yune është që flia, është... Sa isha duke të thënë, flia ndoshta dhe... Flia është produkti jonë, por nuk e një bota flien. Se flia është një produkti fështirë. Pizza pse ka është popularizu se bërë shpejt? Me një kohë shumë shkurt e mërinë me pas pizzen për 10-15 minuta. Flia do në orë të në. Ideja është që të bëjmë një makinë automatike, cila prodhon fli, jo komplet flin, por prodhon një pjesë të flis, aqë sa do në me ngranë. Edhe kjo fli do të prodhot njërë automatike, do të kërkon përmes një aplikacioni në telefon, edhe do të bon flin aty për aty në shtëpi. Flin, po flin do të ngritim në nivel të universal të shesim në këtë botë këtë pajisjet voglë shtëpijake, cila i thu ma bon një fli klasike, ose ma bon një fli me spinach, ose ma bon një fli me Nutella. Do të apim lojnë e flijave të bojmë universal. Ku është specifika e flis? Pse flia është e veçant në krasim me gjdo gjell tjetër? Sepse piqet gjdo shtres veç e veç. E kjo pjekja veç e veç jep një shijet veçant edhe një pregajit veçant. E kini mëndu pjesën pak ma shpejt si pizza me më realizu? Shumë shpejt do të realizohet, po do të më thonë për 15 minuta do del flia. Për 15 minuta? Po. So, realisht, so një pizë në shtetë? Po, so një pizë. Do më thonë, po ju mund të porositni edhe me iPhone me aplikacione, zgjën e tipin e flies, a ju ka gjitha ingredientet që duhet aty, dhe ja u qëtë flin e nëzit të freskët në atë moment. Mirë shumë. Po du me të pytë, sa shërbejnë këto panajire? Jo, me këtë të dhashëm fillim që jeni një person i cili kini organizu panajire të ndryshme edhe nga vitin 99, po në gjithë botën panajire të janë i promovim i arë zakon shumë, si të mos për ato vende që dëshirojnë me qenë zhvillim edhe që kanë përparu shumë. Duke ditë që me të vërtet ka edhe shumë biznismena që shkojnë aty, shojnë edhe mënyra zhvillimit është më e leta, po jo? Panajiri është një vend ku takohen fizikisht njerëzit. Kjo është përparësia e madhe e panajirit. Sepse na mund të shikojmë online, mund të shikojmë, të shfletojmë gjitha. Po në panajir takohen sy me sy, flasin, dhe kjo është përparësia e madhe e panajireve. Unë e mendoj që si organizatori 11 panajireve, të gjitha kanë qenë një kohë në fillim këtu nga natë 9-2005, nuk këmë organizu pasaj panajire tjera, po nostalgia për panajire është gjithmonë, sepse është një ngjarje me plot evente, me plot gëzim, me plot hare. Mirë, do të ketë në panajire dhe pjesë të inteligencës artificiale, qëfar do të ketë në këtë drejtim? Po do të ketë, shambull, këto slade që i pasi këmë punu me inteligencë artificiale. Gjdo sen që sot si ndim, e përdori inteligencën artificiale, i thomë se si është ma mirë të organizohen një panajirë, qëka më sugjeron, qëka menona do tjetë rinia këtu, apo kështu, edhe kom interesant, shpesherë edhe nuk ja qëlon, po në kombinim
mashtia inteligencës artificiale nuk është në vetvete. Është në interakcion që e bën me njeriu. Edhe aty japin rezultate. Domethënë, aftësia që ta pyesim inteligjencën artificiale dhe të nxjerrim informacionin, ta marrim parasysh që atje kemi një entitet, s'po e quaj një njerëj, por këtë është një entitet inteligjent i cili ka lexuar gjitha librat e botës. I cili ka shfletur internetin. Çdo sen, i cili flet mbi 150 gjuhë, ndërto edhe shqipen në mënyrë të jashtëzakonisht të drejtë të mirë. Prandaj e keni një sen që deri para një viti se kemi pas. Tani e kemi dhe duhet të shfrytëzojmë në maksimum. Nuk do të mund të ikim, sikur sot që nuk mund të ikim, ta kemi një telefon apo ta kemi internet, ashtu që nuk do të mund të ikim as inteligjencën artificiale. Mirë, mendoni që përmes pjesës po e them kështu të startupeve, do të ndihmoni në pjesën po ndalemi tash jo vetëm të rinj, po të grat. Kan pas gjithmonë ide shumë të mira. Na thuni kështu ndonjë ide që ju kalon shumë përshtypje, duke ditë që me të vërtet po gjithmonë më shumë po përmirësohet edhe pozicioni tyre në shoqëri dhe tamam ajo fjala që gjithmonë me shumë drejt thuhet që drejtat i kemi të barabarta. Unë që më rrit në mesin e grave. Tri motra. Gjithë që nuk duhet diskutuat asnjëherë, po e them këtu. Tri motra, katër vajza dhe gruaja, domethënë në familje, unë jam minoritet në familje, domethënë. Po kërkoj edhe ju kërkoni drejtat e juaja tash. Jo, absolutisht kërkoj drejtat e mia, po unë jam i lumtur edhe jam fatlum që kështu. Katër vajzat e mia janë këtu, një prej tyre Kristina do të jetë organizatore e Panairit. Ajo është rrit praktikisht në Panair në moshën e re kur ka qenë. Edhe unë e mendoj që gratë si pjesa që përmbën më shumë se 50% të shoqërisë. Është pjesa që çdo shoqëri që gruaja ka një rol të madh, ajo shoqëri hec përpara. Edhe unë mendoj që edhe te na gruaja është shumë e fortë, historikisht ka qenë e fortë, ka qenë bardhëse. Ka qenë gjithmonë shtyllë e familjes. Shtyllë e familjes, edhe unë mendoj që roli i gjithë një më i madh i gruas. Unë skandalizohem kur i shoh këto raste të dhunës së krejt që na duhet mi luftu në çdo mënyrë që gruaja më qenë, mos me fol për barabartësinë fare, ajo më qenë gjë që është normale që nuk kuptohet. As duhet ta diskutojmë atë. Vërtet, vërtet. Ky është rast që ato me idetë e veta, me mënyrën se si qasen problemeve, që kanë një mënyrë shumë më subtile se sa ne meshkujt. Kanë një mënyrë me një empati matë ngritun se sa na që e kemi, unë e besoj që ato do të sjellin shumë ide të mira. Mirë, ka pas në një ide që të ka po përshtypje? Kështu që e përmende shambo të flia, po nështë ta përmes edhe emisionit të shtymë, po, është një ide shumë bukur, po nuk e di ata të regoj se është një ide që përbon edhe një risi bukur të madhe të kështu teknologjike, e vjen nga një femen, vjen nga një grua. Mirë, çka është ajo? Paka shumë që vëzdojmë me zbulim shumë, po. Praktikisht, na në çdo vend që shkojmë, lojmë gjurmë. Po. Domethënë, ulem me një restoran, ulem me një karrike, na lojmë gjurmë. Edhe çka gjurmë në një farforme përmes një aplikacioni do të përcjellet, edhe ju do të thoni, nëse që tu ulet miku im, çarose një kafe. A tash me pozicion, a? Me pozicion. Domethënë kjo është ideja, nuk po i mash shumë detaje, është shumë e bukur. Ka një ide kështu rrisin botë. Shumë rrisi është në botë. Domethënë kjo ide do të paraqitet në Panair dhe do të jetë domethënë në një moment ju thoni, "A tash kush ka qëndru këtu një orë para meje ose kush ka qenë këtu dje në këtë vend ku unë ju ulun këtë moment?" Edhe nështë është histori shumë e madhe. Po i bje kjo që ne do të qerasim kafe kështu, kush do që ullet në këtë kështu, jo, paka shumë. Unë e thomë, aj që ullet këtu, ose një shok që më ka në miqasi, do më thonë, që më ka në miqasi në Facebook apo dikun, i pari që ullet që tu e ka qerasën e ka të pagum një kafe nga unë. Mirë, s'po zbuloj ma shumë, po kemi të shirë që edhe ajo vajzë ose zonja, kush do që është, që të vijë edhe të spigoj. Mendoni që këto ide do të marrë një honën e botës, e përmendë shumë mirë rastin e flis, ne jemi krenarë dhe ne si shqiptarë gjithmonë kemi traditë kështu flim, po shambull flin, ide të reja, ka potencial edhe një ajon, sidomos që të ketë këso ide që të na njojnë botë? Unë e mendoj që ka shumë potencial i cili qëndron latent i pashfrytëzuar.
Edhe nashta që ky panajër do të kontribuon sa do pak, në mënyrë modeste që ky vrull, kjo energji që është e fshehtë aty të dalë në sipërfaqe. Edhe unë jam shumë optimist që kemi shumë të ri me ide, me dëshirë që të ecim para. Edhe kemi rasti shumë bashkëdhëtarëve tonë që janë suksesshëm në botë e dëshmon këta. Mirë, keni pas përkraje për organizimin e panajirit? Keni bashkëpunim me shtetin, me përgjithësi që këto panajire të shpeshtohen edhe të... Keni një lloj bashkëpunimi institucional, po thotë? Unë, panajet që kom organizu për para kanë qenë komerciale. Kom qeni vetmi që ka organizu panajire komerciale, ku panajiri e ka financu vetë vetën. Dhe s'ko marrë asë njëherë, asë një grant, asë një fonda, asë kursen. Nuk o që do t'i refuzoj ato në që ose vinë, një të mirë së arna, që bëtë panajiri maj mirë, po na menojmë që ka mjaft resurse financiare dhe dëshirë ekonomike që të organizot një panajiri t'ili mirë nga kompanit e ndryshme. Edhe në qose unë e shpresoj që kuvendi qeveria komunale Komuna Prishtinës Komuna Prishtinës ka domethënë interes që të bëhet ky panajër i mirë. Unë e ftoj që ata të bashkëpunojnë me ne, nuk po kërkojmë asnjë sen, nuk po kërkojmë ndonjë shtetje financiare apo kështu, po vetëm të ketë përkroje institucionale. Ketë përkroje, se shumë e rëndësishme është. Edhe është shumë e dobishme që ky bashkëpunim. Unë e majnë men një thënje të prezidentit Kennedy, tha, mos pyt, tha, qka duhet me bëtë qeveria për ju? Pytë, qka ju mundi të bëni për shtetin e për qeverinë? Mirë, tash ka thonë Kennedy, po tash unë pëdrejtona juve, si që kishë me thonë Kennedy, sa mund të bëjmë ne për shtetin në këtë rast? Që t'i ndimojmë. Po, ne po e përmeni këtu. Gjithmonë e përmendim, zëricullaj, raportin shtetë, qoftë edhe organizata jo qeveritare, gjithmonë ka kështu pikpytje, sa për përkrahen, ndoshta edhe jo shumë kualitet të atyre që mund punojnë, edhe gjithmonë ka raste ku ngjecen gjëra, po qysh duhet kështu tjetë bashkëpunimi sa ma i mirë? Unë e përmeni këtu në që ose më lejoni një profesor timin. Pa tjetë. Profesorin Vllaznim Gjiha. Po, shumë i ndëruar, zëtëri. Shumë i ndëruar profesori, cili ka dhonë shumë parat vetat, nga gjepi vet, pa marë asni sen, i ka themelu rjetin bënë vetë. Bënë vetë. Edhe është një gja e tilë, aje ka edhe aksionin Unë e dua Kosovën. Edhe une po e përshëndes tu se ka qenë një prej profesoreve të mi që kom adhuru shumë edhe kom rujt kontakte me to. Edhe puna që e ka bo, aj, është ja zakonshme. është nështë pa shembul në shumë ma gjerë se sa Kosova. Edhe kësi njerës ka shumë... Dhe Gjia ka kontribuat dhe në Zvicër, sa e tja vëjo? Po. Edhe aj ka pas një kompani në Zvicër, e ka shitat kompani, dhe shumicën e parëve që i ka fitu atje, aj ka, jo investu, i ka dhënë. I ka dhënë, e vërtet. I ka dhënë, jo investim për fitim, se investim për fitim është në këtë diçka tjetër. E vërtet, e vërtet. Ashtu që ka shumë kësi njerës, edhe unë e besoj që, unë nuk jam ndërtas, po besoj që një kontribut modest edhe unë mund të japë. E një kontribut modest, mirë. Jemi fare në fund të intervistës me ju. Do pas këti panajire, që farë mendoni si do vazhdojt, është vetëm fillimi vitit, mendoni që ti ketë rezultatet e para këtë panajire me këto ide, mendoni që këta të ri ti zhvilloni, është e tha që nuk përkërkoni shambull, ndoshta dhe mbështetje, po që shëshini në të ardhmen që panajire të ri të co më shumë edhe të bëtë co më inovativ, që atë që të kohës të ketë mbështetje të të rinjve me ide të tyre. Jemi të hapt për gjdo propozim, për gjdo ide. Në qëse këj panajër, që nuk kom dyshim që dhe tjeti sukseshëm, na dhe të vazhdojmë të dabojmë ato të përvitshëm. Do më tonë, gjdo video të organizohet ka një edicion, një panajit, ide dhe inovacion. Po me qenë se me partner të mi, kemi shumë të pajisun, me teknikisht pajisun për organizimin të panajireve, ndoshta do t'ishte mirë që të organizojmë një loj si cirk karavan i cili shko në për qytetë sa të vogla. Në për qytetë Kosovës, apo? Po, Kosovës, që nuk kanë mundësi të organizojnë panajire. Shemull, da kemi shumë si Lipjani, Stogu, kemi qytetë sa Malisheva. Pak më të vogla, po? Pak më të vogla, që nuk e kanë kapacitetin të organizojnë vetë këtë panajirë.
Do të jetë kjo realizueshme? Të shkoni pa bënë. Kjo është shumë realizueshme, nëse ne marrim pak mbështetjen në këtë drejtim, nuk po e kërkojmë shumë nga qeveria apo nga komunat. Mund të dalë ndonjë ide nga një i ri nga shembulli Stoki, po. Unë shpesh e përmendi rastin e qendrim Gashi, si e patent. Matematicienti famshëm edhe miku tim e përmendi, është të tregune që njerëzit genial nuk kanë një rregull se ku lindin. Në një fshat të klinës, në një malishev, në nuk di në shtimje, nuk ka një rregull. Nuk ka rregull, është kombinim i gjenë, kombinim shumë specifik dhe një lini njerëz genial. Shumë prej tyre nuk zbulohen. Edhe nështë ta qaj karnevali mund me qenë rast që ata dalin si përfaqe. Mirë, është mision juaj tashmë në këtë moshtë kontriboni edhe të promovoni, po të quaj kështu që fëse shohim në aspektin, po e marim kështu aspektin sportiv, si një menager që është zakonisht sjell lojtarë në skenë. Mendoni edhe të sjell një lojtarë në fushën e IT-s, në fushën e inovacionin përgjithësi? Pasi që gjithmonë po themi që Kosova, këto duhet ta ketë investimin më të madh apo jo? Unë kom pas një shkollë në vitet 2000, një shkollë në pa private, dhe kur i shoh sot ata nxënësat mi që janë suksesshëm. Si ndihesh kur i shoh? Po besoni që s'ka dish problem më të madh që mund ta keni në jetë. Kur e shihni që nxënësi juaj ka arrit sukses. Edhe këtu në qose, na nga ky panajer dali nesër një kompanie sukseshme që bon pajisim për flia, që bon aplikacion apo diçka, duhet një klasi e madhe. Që nuk shpaguat me kur farë tyra materiale. Mirë, ku mund të kontaktojnë gjithë të rritë? Si mund të vinë kontakt që vata që në duke nga po? Po, ne kemi panajiri.nikosova.com është vefaqja, panajiri@gmail.com është. Dhe më thonë, panajiri me kërku në internet shumë shpejtë. Dhe kur do t'jeti hapër, si do t'... është hapën dhe në ditën e hapjes, dhe në meni maj. Dhe kur do t'ketë... Dhe dhe janë përsëri do t'ketë mundësi që me... Dhe ditën e funit ka mundësi. Me qempjes e juja, dhe i sot hapëni zyrtarish me datën që e përmendë. E kem caktu një majnë se për ide që në qësë dita e punës nuk do t'pushojmë. Do të punojmë. Po, një mesaj të shumë i bukur, pikërish në ditën e punës. E hapim në ditën e punës, hapim. Një simbolik interesant. Po, simbolik, ose njësë më atë lira, ditë mund të vinë. Edhe do tjetë veçori që përveç komisionit profesional, shumë profesional që t'i vlerëson ide do të vlerëson dhe përmes votimit në internet, po edhe do të vlerëson në një mënyrë të veçant që biletat, që në falas, po biletat, një bilet, çdo vizitore mërë një bilet, dhe e jep si vot ku të donë vetë. Dhe ato që i mledhin, aj që ka ide që i ka mledhë ma shumë këso, është një prej kontributeve në atë qmimin final. Do me thonë, do tjetë një formë kështu inovative, mas jemi ide dhe inovacion, vetë vizitor do të kanë mundësi me kontribut cila ide është me e mirë aty. Do të jetë më shumë ide që do të përgjigjem për të mirë. Shumë mirë. Zotri Culaj, ishte kënaqësi e veçantë që ju pata sot në studio. Faleminderit. Po shpresoj shumë që do kemi mundësi që të kemi ndonjë transmetim drejt për drejt dhe të takohemi në panajer. Njëkohësisht i ftojmë gjithë të rritë që t'ju bashkohen. Unë ju ftoj të vini në panajer dhe ta provoni flijen nga makina e flijes. Patjetër, do ta bëjmë flijen tash nështë ajo sa picën po ofër të ta bëjmë aty. Nështë edhe të kalojmë. Po pse jo, na shkon. Se lodh njerëzit me pica. Po, tash është koha e flis. Po edhe koha shqiptare, kështu për Po, se mund të jetë shumë më mirë flija, se piqe çdo shtresë veç. Edhe mendoj që është më mirë. Mendojmë ndoshta. Ndoshta ne po është interesant ta kenë shijën kështu edhe. Unë ju falenderoj për ftesa që më bëni vazhdimisht edhe kënaqësi e madhe është tetë. Gjithmonë jeni i mirëseardhur edhe ju, po edhe trit që të mund kontributin e kështu rritemi edhe si vend edhe si popull. Me këso ide të mira. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishim bashkë me zotrin Culaj, ndërsa